Ulje e temperaturash dhe njihuni me parashikimin e motit për ditën e premte. Ditën e premte vendi ynë do të ndikohet nga kushte atmosferike relativisht të qëndrueshme. Moti parashikohet të jetë me kthjellime dhe vranësira. Në orët e mesditës dhe pasdites, përgjatë relieveve malore në veri të vendit, vranësira do të pasohen me rreshje shiu në formën e shtrëngatave fatshkurtra. Era do të fry me drejtim nga veri perëndimi me shpejtësi mesatare nga 1 në 5 metër në sekond, e cila hera herës, përgjatë vijës bregdetare kryesisht në jug, fiton shpejtësi deri në 8 metër në sekond. Palëzimi në dete pritet jetë i forcës 1 deri 2 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore 13-30 gradë Celsius, në zonat e ulta 10-33 gradë Celsius dhe në zonat bregdetare 14-31 gradë Celsius.